Për shëndetje miq dhe mikesha, ja kur u takuam përsëri për të mësuar diçka të re nga gjuha italiane. Por përpara se të fillojmë, le të shikojmë përgjigjen e pyetjes që lash herën e kaluar, pra në çfarë mënyrë janë të shprehur këto tre dialoge. Dialogu i parë është në mënyrën formale, dialogu i dytë është në mënyrën informale dhe dialogu i tretë është në mënyrën dhe formale dhe informale. Por, sot gjëja e re që do të mësojmë në italisht është edhe se si të pyesim për moshën në gjuhën italiane. Dhe ja ku është shembulli. Pra, per chiedere l'età si usano le seguenti espressioni. Pra, për të pyetur për moshën, përdoren shprehjet e mposhme, pra espresioni janë shprehjet. Pra, si gjithmonë kemi mënyrën informale dhe mënyrën formale. Quanti anni hai? Informale. Sa vjeç je? Quanti anni ha? Sa vjeç jeni? Mënyra formale, pra zyrtare. Quanti anni hai, Carlo? Sa vjeç je, Carlo? Pra mënyra informale, jo zyrtare. Ho 20 anni. Pra mund të përgjigjemi ho 20 anni, jam 20 vjeç, ose vetëm 20 anni, 20 vjeç. Por, në këtu, për efekt përkthimi, tham, jam 20 vjeç, por o në italisht është kam, pra italianët fjalë për fjalë thonë kam 20 vjeç, por neve duke qenë se flasim shqip, do ta përkthejmë jam 20 vjeç. Pra minorenne, minoren, a meno di 18 anni, pra minorenne është dikush që është më i vogël se 18 vjeç. Maggiorenne, pra maggioren është dikush që është më i madh se 18 vjeç. Marco è maggiorenne. Marco është maggioren. Lidia è minorenne. Lidia është minorenne. Pra në këtë rast përdoret është. Pra, le të njihemi me foljen avere. Folja avere, verbo avere, do të thotë folja kam. Presente indicativo është e tashmja doftores. Pra do ta zgjedhojmë në kohën e tashme. Dhe ja ku kemi, io ho, un kam, tu hai, ti ke, egli esa, ose egli esa, ose lui lei, që është me përdorshme, lui dhe lei. Aia io, a, noi abbiamo, ne kemi, pra me dy bë, abbiamo, voi avete, you keni, essi dhe esse, më thjesht është ta themi loro. Pra loro hanno, ata ose ato kanë. Gjithashtu do të marrim edhe foljen essere. Essere jam ose me qenë. Presente indicativo e tashmja e doftores. Pra flitet për kohën e tashme. Në momentin në cilën flasim. Io sono, un jam. Tu sei, ti je, egli è, ai është. Po se të thamë ta themi lui è, lei è. Noi siamo, ne jemi, voi siete, ju jeni, essi sono, ose loro sono, ata to janë. Gjithashtu, me që e morëm edhe në kaluar, mund ta përfundojmë duke i dhënë të gjitha vetat. Chiamarsi. Tu quhesh. Pra, io mi chiamo, un quhem. Tu ti chiami, ti quhesh. Lui, lei si chiama. Aia, io quhet. Noi ci chiamiamo, ne quhemi. Voi vi chiamate, you quheni. Loro si chiamano, atato quhen. Pra, ku pyesim dikë, come ti chiami? Edhe përgjigja io mi chiamo. Prandaj e dash edhe këtë fjali për të aprocuar të gjithë foljen. Mirë, pra, ky ishte mësimi për sot. Mirë është që këto tre folje që morëm ti mësoni përmendës dhe për krah tyre të bëni edhe nga një fjali. Se si gjithmonë, për çdo pyetje, mund të lini një mesazh ose një koment tek video post, ku është zona e komenteve, dhe do të përgjigjem me siguri. Faleminderit për vëmendjen dhe miru dëgjofshim në videon tjetër.
Po shumë dhe të jemi dhe mi kesha, sot po majmë dhe një mosim tjetër që ka të bëjmë me foljet, që janë me këto dy foljet që janë shumë të përdorshme në gjuhën italiane. Është folja volere, volere është dua, dhe ja ku është zgjedhimi. Io voglio, tu vuoi, lui, lei vuole, noi vogliamo, voi volete dhe loro vogliono. Dua të shikoni, të vëni re, sepse ku shkruhet me GL, veta e parë shumës dhe veta e tretë shumës. Vetëm këto të treja shkruhen me GL. Le të idhemi të folja e dytë, potere, mund, io posso, tu puoi, lui, lei può. Mos harroni theksin, noi possiamo, voi potete, loro possono. Se gjithmonë mos harroni, këto bëjmë pjesë të foljet verbi irregolari, foljet e parregullta, prezente indicativo e tashme dëftores. Këtu janë dhe ushtrimet, pra koniugare të zgjedhoni, siç e kemi bërë në kaluar, pra io voglio bene, tu vuoi bene, lui lei vuole bene, noi vogliamo bene, voi volete bene, loro vogliono bene. Dhe kështu me radhë. Dhe këtu ushtrime duhet completare, pra do të vini në kone dur, pra noi vogliamo lavorare sempre per il nostro paese. Dhe kështu me radhë. Poi fokusoj që kush ka dëshirë mund t'i bëj, dhe në qoftë se do ndonjë sqarim ose do të di në qoftë se i ka kryer mirë ushtrimin, mund t'i lej poshtë në komente. Ky ishte edhe mësimi i shkurtër për sot dhe ju uroj një fundjavë të këndshme dhe miru dëgjofshim. Përshëndetje të dashur mi dhe mi kesha. Ja ku rikualkuam përsëri për të bërë videon e parë të vitit 2016. Sot do të flasim për foljet e parregullta dhe në italisht themi verbi irregolari, presente indicativo e tashme dëftores. Le të fillojmë pa mburkëm dy foljet e para. Stare, qëndroj, io sto, tu stai, lui le sta. Noi stiamo, voi state, loro stanno. Pra me mbaresa me dy në. Dhe folja tjetër dare, io do, dare përkthehet më falni, jap. Io do, tu dai, lui lei dà. Da, po ta shikoni mirë, është me apostrof me sipër, me theks, më falni. Noi diamo, voi date, loro danno. Po ta shikoni mirë, këtu pranë kam edhe një folje të rregullta dhe ndryshimi është pikërisht këtu, se te foljet e rregullta rronja ngelet e pandryshuar, kurse te foljet e parregullta rronja ndryshon. Një ndryshim tjetër është sepse veta e tretë e numrit shumës në foljet e rregullta është me një n, kurse të tetë pa rregullat është me dy n. Unë po fokusoj edhe këtë ushtrimin sepse e di që Suela i bën ushtrimet dhe po i fokusoj që ti bëj. I ka këtu në rregull. Dhe kushdo nga të tjerë, nga studentët e tjerë, mund të bëjë nga 6 fjali, mund t'i lejë të shkuar të komente dhe do t'i korrigjojmë së bashku. Ky është edhe mësimi i sotëm, ju uroj një ditë të mbarë dhe miru dëgjofshëm në videot e tjera.